Ju e dini që në trading çdo javë vim me një histori frymëzuese me një të ri të suksesshëm. Dhe këtë javë ne kemi zgjedhur një personazh i cili ka qarë në botën e biznesit. Ajo është Anisa dhe sot do na tregoj se si ka arritur ajo të ngrihet diçka nga asgjëja. Anisa, përshëndetje dhe të falenderoj vërtet shumë që u bëre pjesë e trending. Përshëndetje Xhoni, shumë faleminderit për ftesën. Dua ta nis me atë që thash pak më parë. A është e vështirë të nisësh një biznes apo diçka nga asgjëja, sidomos për një të ri? Dhe dua të tregoj se si ka qenë historia, më tregoj pak si ka qenë historia jote. Të them që nuk ka qenë e vështirë, do të gënjeja, sidomos për faktin që në momentin kur unë vendosa që të hap një biznes, nuk i kisha mbushur akoma 20 vjeç, dhe përveç vështirësive në pjesën ekonomike, investimit që duhet gjeja, sigurisht ishte edhe mungesa e eksperiencës. Unë po hyja diçkaje rreth së cilës nuk dija pothuajse asgjë, vetëm dije që mund kisha marr ishin nga interneti, nga leximi i librave, por që doja patjetër që të hyja të biznesit dhe mora guximin dhe fillova. Dhe sot që gati jam 25 vjeç, them që arrita t'ia dal me sukses asaj destime dhe realizova atë që doja. Dhe më bëhet shumë qefi. Anisa, zakonisht të rinjt mbasi mbarojnë shkollën, fillojnë dhe fokusohen tek ndoshta një profesion apo një punë, e cila jo domosdoshmërisht në të gjitha rastet, por përgjithsisht ka të bëjë me atë shkollë që ato kanë mbaruar. Si lind ideja që ti të krijoje një biznes tëndin, pra të kishe diçka tënde të pavarur? Unë fakt, shkolla që unë kam bërë nuk ka lidhje fare me biznesin që unë drejtoj sot. Unë kam mbaruar shkollën për administrim publik. Dhe realisht ishte diçka që e doja, sepse kisha dëshirë të merresha me pjesën e politikës, juridikun, dhe prandaj e zgjodha si deg, por të them të drejtën, mund të kem bërë ndoshta vetëm një semestër të rregullt, sepse pastaj ishte momenti kur unë hapa biznesin dhe u fokusova totalisht aty. Sigurisht që nuk kishte lidhje fare me atë që unë po bëja, por disa baza deri diku unë i mora edhe te shkolla, por që nuk e shikoja më veten në atë drejtim për cilin ndoshta shkollën, prandaj edhe vendosa që shkoja totalisht në një drejtim tjetër. Dhe biznesi që ti ke hapur, në çfarë konsiston? Biznesi që unë vendosa të hap ka të bëjë me organizimin e eventeve, jo vetëm me pjesën e dekorit bazik, por është një biznes i cili organizon totalisht eventin, qoftë event e biznesi, qoftë dasma dhe gëzime të ndryshme familjare. Dhe merret me komplet, është një kompani cila funksionon si një one stop shop. Kjo ishte ideja që unë kisha që në fillim. Do ishte vetëm një derë ku klientët do të kishen mundësi që të vinin dhe të merrnin çdo shërbim që do t'ju duhej për eventin e tyre. Por pse zgjodhe pikërisht të hapësh këtë lloj biznesi? Doje që të kishe një dorë të lirë, të ishe kreative në punën që do të bëja, apo ka një arsye tjetër pse zgjodhe pikërisht të mësh me evente? Atë ngacmimin e parë realisht unë kam marr nga biznesi mamas time. Mamaja ime krijon dhe qep kostume popullore dhe unë që 18 vjeçe kam filluar të punoj bashkë me të dhe aty e shikoja të më thënë që kishe shumë mungesë në treg, në këtë lloj industrie dhe nuk e di, më ngacmonte shumë kur qoftë edhe kur shikoja një film dhe aty dilte një planifikues eventesh, më ngacmonte shumë puna që ajo bënte dhe shikoja veten time gjithmonë atë drejtim. Dhe realisht fillova dhe me afërmit e mi, me shoqërinë time, ju organizoja eventet që kishin ato, merja përsipër çfarëdo lloj gjëje dhe bëja këtë papagesë, kështu që thash përderisa e shikoja që isha e prirur në atë drejtim, e shikoja shumë veten aty, mendova që ta kthej në një biznes. Dhe realisht në atë periudhë, në fakt sapo un kam mbushur 18 vjeç, fillova një punë, kisha shumë dëshirë që të punoja, ta provoja si ishte puna. Me shumë vështirësi arrita që të bind familjen time, që unë doja të punoja, sepse ato kanë qenë gjithmonë shumë fanatik në drejtim të shkollës, donin vetëm pjesën e shkollimit. Por unë doja patjetër të punoja dhe realisht mundësia vetme që kisha në atë moshë ishte call centeri. Kështu që pata një eksperiencë shumë të shkurtër, diku tek 2 javë, dhe të them drejtën që në ditën e parë që unë kam punuar aty, kam vendosur dhe kam menduar që e ardhmja ime nuk do të ishte në një punë 8 orarsh ku unë do të kisha dikë, po unë do kisha dikë në kokë që më tregonte çfarë të bëja, por do të ishte patjetër në fushën e biznesit. Dhe siç e thash, erdhi ngacmimi nga puna e mamit dhe gjeta veten te kjo industri dhe jam shumë e lumtur që e kam zgjedhur sepse me vërtetë dua shumë punën që bëj.
Mua më ndonë mëndje të pak të nga qëfar kam parë në për Instagram, sepse janë bërë tani më pak mainstream, letemi organizimit e eventve, të gjithë duan që të kryojnë një event të tyren, apo të festojnë një fest, dhe të kenë gjithdo gjë me super detaje. Dhe e di që është një punë shumë impenjative, të gjesh detaje, gjithdo gjithë do tjetë e kuruar për një fest të caktuar. Sa ko realisht merë puna jote, biznesi jote në ditën tënde të përdiqme? Të them të drejtën, mund të ketë momente, sidomos në kur ne jemi në sezon që për ne konsiderohet periudha e verës, mund të ketë edhe ditë kur unë ri jo 24, po 28, apo edhe më shumë orë, edhe pa gjumë, dhe jam vazhdimisht edhe 3 ditë rjesht në punë, sepse është punë shumë angazhuese. Dhe të them drejtën, i kushtoj pjesën më të madhe ditës. Ka raste që unë dalë në orën 5 ose 6 mëngjesit nga shtëpia dhe kthehem në orën 10-11. Sepse përveç faktit që është lloj i punës që është shumë angazhuese, kam edhe dëshirë që të jem vetë në brendësi të çdo detaj, jo vetëm të pjesa organizimit të një eventi konkret që neve mund kemi, po të çdo gjë që ka të bëjë me biznesin tim, nga pjesa financave, pavarësisht se kam një staf tashmë të konsoliduar që merret me çdo gjë, un kam dëshirë që të jem në brendësi të çdo gjëje, dhe kështu që kjo më merr shumë kohë, punoj 7 ditë në javë, nuk kam asnjë ditë pushim, përkundrazi ditët që për njerëzit mund të jenë pushim, për mua janë ditët me fluksin më të madh të punës, ditët e festave, fundjava. Kështu që jam gjatë gjithë kohës angazhuar me këtë punë. Edhe është vërtet që ka shumë kërkesa, gjithmonë e më në rritje. Realisht në momentin e parë kur unë vendosa që të hy në këtë industri, shumë njerëz habiteshin, sepse nuk e kuptonin, nuk kishin shumë informacion se çfarë ishte kjo që unë doja të bëja. Por më kujtohet që diku në internet lexova një artikull dhe thoshe që cili do tjetë biznesi që pritet, do me thëmë bëhet fjallë para 5 vitesh, cili është biznesi që pritet këtë rritjen më të madhe në vitet e arshme, jo vetëm në pjesën e Europës, për në gjithë botën, dhe ishe pikërish biznesi eventeve. Dhe ndërkohë që unë përmendoja të hapja diçka t'il, thash, okej, jam në rrugën e duhur, dhe e hapa dhe ofrova një shërbim që në qytetin tim të pak dhe në Durrës nuk ekzistonte. Dhe pavarësisht që kishe shumë njërë skeptik në fillim, tani me krenari mund të them që jemi shëndëruar në lider në qytetin e Durrësit, dhe çdo kush që mund të ketë hapur diçka të tillë mbrapa na ka neve si që na shikon si pikë referimi, po, dhe jam shumë e lumtur. Dhe në fakt edhe ke qelluar edhe me, le të themi, me nuhatin tënde. Doja të pyesja më parë që si e kalon kohën e lirë, po me sa shoh ti që ke gjithmonë busy aty në punë. Nuk, përgjithsisht nuk kam kohë të lirë, edhe momentet kur mund të kem pushim nga eventet, gjej diçka për t'u marr gjithmonë. Unë momentalisht jam duke krijuar edhe një kompani të re, e cila është po brenda fushës eventeve, po do të ofrojë shërbim ndryshe për biznese specifike. Dhe në kohën e lirë që kam, merrem atë, organizojmë bashkë me stafin tim edhe eventet ndryshme që kanë bëjnë edhe me pjesën e bamirësisë. Prej 3 vitesh tashmë unë organizoj rregullisht, qoftë për festat e fundvitit apo për festa të tjera, ne organizojmë aktivitetet ndryshme, evente ndryshme për bamirësi, ku përgjithsisht përfshihen fëmijët. Dhe atë kohë të lirë, domethënë që gjej e mbush po me evente, nuk i ndajem. Por besoj duke qenë se është diçka që ti e bën me shumë qejf dhe pasion, besoj se nuk është dhe aq e lodhshme sa mund të ishte për dikë. Këtë duhet të them. Absolutisht duhet të jetë, domethënë është e lodhshme, por ndoshta kur e bën me dëshirë, ndoshta nuk e ndjej shumë lodhje. Është diçka që në momentin kur e konkludon atë eventin, çfarë do lloj eventi që tjetër, po, kur shikon rezultatin edhe pastaj flet edhe me klientët, me njerëzit që të falenderojnë. Unë kam fatin që merrem me një punë që ka të bëjë me lumturinë e njerëzve. Unë merrem me ditët më të lumtura të njerëzve dhe realisht edhe mua më bën kjo gjë të lumtur, edhe kam edhe një lloj lidhje emocionale me çdo klient në përfundim të eventit. Do doja që të më thojë një mesazh për të gjithë të rinjtë që ndoshta e kanë idenë, ndoshta nuk kanë mundësinë, ndoshta nuk kanë guximin për momentin, që të krijojnë një biznes tyra apo një iniciativë të tyre që të jenë të pavarur. Çfarë mesazhi ke për të gjithë të rinjtë? Unë zonë gjëja parë që do të këshilloja të gjithë të rinjtë, dhe realisht jam shumë e lumtur që kam mundësinë që ta them këtë gjë. Realisht e kam ndërruar që ditën e parë kur hapa biznesin, e ndërroja momentin kur unë do të kisha mundësi që të këshilloja dikë dhe të frymëzoja dikë. Gjëja parë që do t'i thosha të gjithëve është mos ken frikë. Unë fillimisht nuk kisha pothuajse fare mundësi ekonomike që të hapja një biznes, dhe gjithçka e nisa me një kredi. Unë kam marrë një kredi prej 5 milion lekë të vjetra që e nisa si punë, dhe
Ndoshta dikujt mund t'i duket shumë, po për mua që jam në industri dhe ato që janë në njëjtën industri me mua e dinë që është shumë pak në krahasim me sa investim do kjo punë. Dhe për 5 vitesh unë vazhdoj akoma investoj dhe mund të them tani që jam diku tek redia e 5 mos gaboj që unë kam marr, sapo mbaroj njërin filloj tjetrën dhe nuk kam frikë fare që të investoj dhe të vazhdoj të bëj gjëra akoma më të bukura për punën time. Kështu që duhet mos kem frikë nëse janë në një punë që ndoshta nuk e pëlqejnë, leta sakrifikojnë atë punë, leta lënë dhe të kërkojnë diçka që ju pëlqen sepse ndoshta mund të jetë vështirë për mua realisht. Ka pasur momente që të them drejtën edhe kam menduar ta lë, por që kanë qenë momente shumë të vogla, kam pasur vështirësi shumë të mëdha sepse është edhe tregu që nuk ka shumë fuqi blerëse, sidomos për një industri si e imja që është industri luksi, le të themi, që nuk janë shërbime të domosdoshme për njerëzit. Dhe realisht kam pasur shumë momente vështirësish, kam bërë shumë sakrifica dhe e vetmja gjë që nuk kam pranuar kurrë ka qenë që dorëzohem. Unë i këshilloj të gjithë që duhet të jenë sa më pozitiv. Unë përpiqem shumë të jem gjithmonë pozitive. Çdo lloj situate që të jem, gjithmonë qëndroj pozitive dhe e di që gjithë sakrificat që bëj apo gjithë lodhja që unë hedh në këtë biznes do vi dita dhe do shpërblehet. Unë akoma jam në atë momentin kur i vetmi kapital që themi që kam marr nga puna ime është janë klientela që unë kam krijuar. Dhe një magazin plot me gjëra, po që i kam thënë vetes diçka në momentin e parë kur e nisa, që i kam thënë vetes 5 vjet kohë për të arritur për të krijuar atë që unë dua. Jam akoma në kohë, sepse për disa muaj bëj 5 vjet dhe besoj që arrita dhe me thënë të realizoj atë që doja. Kështu që në qofë se dikush djetë në momente që është në vështirësi, ka dëshirë të shkojt diçka më lartë, mos keni frikë, nuk duhet keni asnjëherë frikë për të kërkuar atë që juve doni. Dhe në fakt shumë fjalë më mend. Të falenderoj vërtet shumë Anisa që u bëre pjesë e trending sot. Edhe unë ju falenderoj, siç e thash ishte me të vërtetë kënaqësi që unë të ndaja pak nga historia ime dhe shpresoj që të kem arritur të frymëzoj dikë sot. Shpresoj edhe unë shumë. Ndërkohë që ju miq të trending qëndroni sepse vetëm pas pak kemi rubrikat e tjera shumë interesante.